Veronikeli dhe Hajvalia janë skuadrat debutuese në Superligë dhe në dy ballafaqimet paraprake kishin luajtur me presionin e sigurimit të pikëve të mbijetesës, e rrjedhemi është pa gola 0-0. Kurse ballafaqimi i sotëm i gjente këto ekipe pa problemin e ekzistencës, prandaj pritej futboll i bukur nga dy ekipe pa ngarkesë për rezultat. Ndeshja u zhvillua në Skënderaj, vend në të cilin Veronikeli do të zhvillojë takimet deri në fund të edicionit si vendas. Veronikeli nisi të marrë iniciativën, por Hajvalia pati mundësinë e parë ideale për të shënuar, kur në minutën e 10 rumuni Pedra Aleksandru dha një goditje të fortë e cila u prit bukur nga Granit Kolshi. Përkundër iniciativës së Veronikelit, Hajvalia ja doli të shënonte edhe golin e parë në takim, kur realizoi Arment Kastrati nga një goditje dënimi në minutën e 21. Në vijim, Veronikeli rriti presionin të porta mysafire, kurse golit ju afrua shumë në minutën e 34, kur Fatih Karahota gjuajti bukur, por bukur reagoj Maloku për të mosë lejuar Karahotën të shënonte. Si do që të jetë, në minutën e fundit të pjesës e parë, vendasit e arritën barazimin. Pas një ndërprerje, Rafet Mullallari gjuajti fuqishëm, goditin e ti e ndali Maloku, por topin e këthyr e dërgoj në port Elhami Berisha, që shënoj për të barazuar rezultatin në nimene. Në pjesën e dytë u zhvillua lojë më e dobët sesa në pjesën e parë, kurse në minutën e 72 Hajvalia mbeti me 10 futbollistë në teren, pasi Erdin Hashani u ndëshkua me kartonin e dytë të verdhë dhe u përjashtua nga loja. Veronikeli, edhe pse pati një futbollist më shumë dhe posedimin e topit, nuk arriti të krijonte raste të rrezikshme, pasi Hajvalia u mbyll mirë në mbrojtje. Mundësinë më të mirë për të shënuar, Veronikeli e pati në minutën e 88, kur sërish Karahota provoi të shënonte me kokë, por kësaj radhe shtylla e shpëtoi Hajvalin dhe takimi u mbyll pa fitues. Këtu bet Vezullau edhe ka dhënë shënin për përfundimin e takimit.